Ja, pra përshëndetin nga unë Masar Gjakova dhe Lawim Samir Jashari. Special përshëndes familjen Rizvani nga Bremeni, Gjermanis. Special kjo kongë do qëkon për babën Afrimin, për tjemë të vetë Lëriani, Lërimin, Agimin. Special për një potetina Arsimin, Afrimin e vogël. Special jauroj dy shpia në Gjermani. Jauroj pizzarien Mamma Mia. Gjithashtu dhe jauroj Audin S6 BMW Peshe. Përshëndetje nga unë Masar Gjakova dhe Lojem Samir Jashari. Jauroj ditën e vitit të ri të gjithve. Urime 2022 të gëzuar për shërmotin shala. Respektin nga unë Masar Gjakova dhe Samir Jashari. Ajde babo, ajde Samir, lake! Imo je mirëna, ove janë isa konges. Ove janë isa konges. Familja Rizvani tash, ove i prashende dhe Samir Jashari Masari prej Gjakoves. O, prej Gjakoves. Jam ka gnoj Afrimi tash, oh, me djem të vet. Jam ka gnojo Florianin, eve blerimin teme. Sja rëja gimin, ove djalin e vete. Ove djalin e vete. Je po ja gnoj Masar Gjakova, Arsimin e vogen, Afrimin e vet. Të qeva pas ka vem nino, ove të gjyshit vete. Ove të gjyshit vete. Shola dona laj, Florian Zotnia. Se me vërë Masar Gjakova, se me vërë në Bremen. I me tik në një pat, i me tik në një pat. Jash ka u boter, jash na u boter. Son të linë t'i hona. Poja, poja me hajo t'i shpia je. Ja u ka ble, a ja u ka ble baba. Ja u ka ble baba. Letin peja, letin e Gjakova. Letin peja, letin e Gjakova. Sot let plas dushmoni, kur jo shojnë me vaudia. Oh, me benveja, oh, tu i shetit, e familja Rizvani. Se Masar Masari tash, ti leja dushmonin. Se Masar Masari hajde, ove leja dushmonin. Do t'i ngrenë Masar Gjakova, oh me shleper. Unë jalova Florianit i mishtyja, me kolicna të vene. Dushmonat e tije. Po jak në i pizzarien, i Mamma Mia që peka ove në Gjermoni. Shola jale në Arsimit vogel, o djali të frim.
kret jelen o pasorin, e babi gjyshi va prim. Sot e kaloj genata, kur do t'jeno të tivi në shala. O ma sar Gjakova, o ma sar Gjakova, do t'a marë Samirin, o Samir Jashari. Da që në pizzari, da që në shpia treja, që i ke boba blokje, shpijat me kamera, shpijat me kamera. Që në prej Gjermonis, mi shë shpijat veta, mos o tu dhe blokje me Kosovo, nardë ma sër Gjakova. No, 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 për halet e mija, familia Rizvani ka kënu gjep, ove Gjakova lija. Familia Rizvani po i kënoj, sot e malë me malë. Kur ta me roket kong, e masarin mangane, da që ne va u di pa blokë. Nda qon e përve, e shoja zonim kalma, babelok e qatë du shmon, qatë du shmon. Sot e po kalonata, se ma sërë Gjakova, i ko fjoll te kata. Me karrito nona edhe, am karrito baba. Ah, me karit e baba, me Samirin tem, sot e peshta qojna, peshta qojna. Je me Samirin tem, familia Rizvani, gzuar, gzuar vitin e Rio, o shpia treja, me hajo bon vaci. Arsha si kur plum, ah tu i fluturume. Halal me ja bo masarit, edhe qet ka knu, non qet ka knuve. O hajde Samir jemo, i qishje kema det. O hajde Samir jemo, i qishje kema det. E kur po kënoj e për tri, e kur po kënoj i për pleqë. Se mazari e, a peqoj ka peshë. Kushe po më ngon në kere, e di kushe po më ngon jashtë. Kuku! Ajde Samir! Ajde Samir babo! O jasha Samir babo jasha, ajde familia Rizvani. Ajde, tërblat, tërblat, ajde babush. O kalla Samir, ajde. Jasha Florian, ajde babo, kalla Blerim. Ajde jasha, ajde Agim, përshëndetje për të gjithë juve. Ajde gëzuar, 2022-ta, ajde babo, tërblat. Ta, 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 hajde, hajde, hajde.